Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 270 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 28 raste. Kryesisht kontakte të personave të konfirmuar më parë pozitiv, por ka dhe shumë raste të reja të cilët janë në proces hetimi. Në Tiran, Kruj, Fier, Durrës, Kamës. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. 52 është numri i pacientëve të shtruar, 7 janë pacientët në terapi intensive dhe ndërmjet tyre njëri i intubuar. Në vëndin ton, aktualisht janë 389 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiran, Shkodër, Kruj. Ditët e fundit është vënë re rritje e numrit të rasteve në disa aktivitete biznesi, në institucionet të ndryshme, në ceremoni mortore dhe grumbullime.